Rruga do të hapet duke filluar nga dita e nesërme në orën 12. Gjatë kësaj periudhe, ne me masat që morëm në Këshillin Teknik, pa me devijimin e rrjedhës së lumit që mos godiste më poshtë hekurudhës dhe me lehtësimin e trupit të rrëshqitur, na shërbeu shumë për të bërë punën gjithë parapërgatitore që u bë gjatë këtyre ditëve për të mundësuar hapjen e trafikut. E theksoj që ishte e domosdoshme pasi punimet që do të nevojiten për rrugën alternative mbi trupin, mbi lumin Shkumbin dhe në krah të hekurudhës do të kërkojnë të paktën 60 ditë nga vlerësimet tona, sepse bëhet fjalë për 80.000 metër kub mbushje, 18.000 metër kub mbrojtje lumore dhe 2800 ton shtresë asfaltike ose një sipërfaqe prej 10.000 metër katror. Pra këto shifra janë të nevojshme për të bërë, për të analizuar dhe nga ekspertë në studio që besoj do të pas sigurisht do të keni dhe ju të ftuar, që të vërtetohet pra koha e nevojshme për krijimin e këtij aksi. Ndërkohë që ky aks do të ketë një gjatësi 1.3 km dhe një lartësi që do të variojë nga 5 metër deri në mbi 10 metër.